Plani investitori strategjik në plazhin e Gjeneralit në Kavaj bie ndesh me planin urbanistik të bashkisë. Ministria e Turizmit ka propozuar pëzullimin e statusit të investitori strategjik për kompaninë Mediterranean Wave deri kur të plotësohet kushti i vendosur për përshtatjen e planit të zhvillimit të investitorit me planin urbanistik të bashkisë së Kavajës. Kompania Mediterranean Wave mori statusin e investitori strategjik vjeshtën e vitit 2021. Sipas planit fillestar, kompania zotohet të investojë 50 milion euro për ndërtimin e një resorti turistik dhe rezidencash pushimi. Ndërkohë, sipas marrëveshjes, qeveria zotohet të ndërtojë infrastrukturën rrugore, energjetike, ujësielsi dhe atë për shërbimet e tjera për resortin dhe rezidencat e projektit. Projekti është analizuar me planin urbanistik të bashkisë së Kavajës nga ana e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit. Pas analizës është arritur në përfundimin se ai bie ndesh me këtë plan.